Fishekzjarret janë një sinonim I pandar I atmosferës festive gjatë natës së ndërrimit të viteve. Por tregtarët që merren me këtë biznes shprehen se gjatë ditëve të fundit të vitit 2014 kanë shitur një sasi shumë herë më të vogël fishekzjarresh në krasje me fundvitet e kaluara. Çu dje. Po. Në tregtim sa pastaj zodalim ose thjesht mbyllët. Po më pas konservohen për vitin tjetër. Jo thjesht I kthejmë prap, I kemi bërë drejtësime. Okay. Në rregull. Ç'mund na thoni, do të ketë fishekzjarre në natën e ndryrimit të viteve? Besoj se po. Ju do të plasni vet? Po. Po, si më pashën përmdhjet dhe ju, gëzuar. Shitja e fishekzjarreve këtë vit? Po, shumë dobet, shumë dobet. Dobet shumë. Nuk. Ju keni tregtuar në natën e ndryrimit të viteve vitin e kaluar? Po, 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 po. Në krahasim me një vit më parë, ka rënje? Ka rënje, shumë. Është rritur çmimi I fishekzjarreve apo ka rënë fuqia blerëse? Me ka rënë fuqia blerëse. Ka rënë papusia. Ska. Sa kushton një fishekzjarr? Varet sipas ka do lloj fishekzjarrësh. Po më më të madhin 10.000 lekë ka. 1.000 lekë të re. A kanë instruksione shqip? Po, kanë. Ky për shembull nuk lejohet në moshën 14 vjeç për të përdorur në fëmijët. Unë nuk kam shitur. Në moshën 14 vetëm të rriturve. Që kanë marrë, që kanë qenë me prindit, shoqëruar, nuk kam dhënë fëmijët e vegjël. Vinë në fëmijët e vegjël për të blerë këtu? Po, vinë. Vinë po shoqëruar me prindrit. Vetëm jo, fëmijët e vegjël jo. Shumë dobët, në krahasim me vjetë shumë dobët si vjetë. Sa kushton mesatarisht një fishekzjarr? Sipas fishekzjarreve, ka 15, ka 10, ka 12. A mendoni se qielli I Durrës do të jetë më I ndriçuar se një vit më parë në natën e ndryrimit të viteve? Kështu shpresojmë. Por duke shikuar nga blerja e pakët e fishekzjarreve, me kalimin e orëve mund të rritë blerja. Inshallah. A ka fëmijë që vinë për të blerë? Ka. Ka fëmijë të rritur. Ju I thoni që do t'i përdorni në kujdesin e prindërve apo? Po, po, po. Sigurisht që përdorimi I fishekzjarreve kërkon jo vetëm një mendje të kthjellët, e cila në kushtet e përdorimit të alkoolit mund të turbullohet, por edhe një moshë të përgjegjshme. Këta tregtar nënvizojnë se janë treguar të kujdesshëm duke mos u ashitur fishekzjarret fëmijëve të pashoqëruar nga prindërit. Ndërkohë, për fat të mirë, etiketave në anglisht të këtyre fishekzjarreve u janë bashkangjitur edhe ato në gjuhën shqipe, në mënyrë që përdoruesit e tyre të jenë të vetëdijshëm në momentin e ndezjes.